Hape teatri kombëtar. Të shtunën në mbrëmje kjo derë do të hapet për të gjithë spektatorët e teatrit. Ka thënë Trebeshina, shkrimtari i njohur shqiptar, ka shansin që të hapë siparën e mbyllur prej më së 6 muajsh të teatrit kombëtar me dramën Muzeu. Vendimi i kthimit të aktorëve në skenë u mor një javë më parë unanimisht nga sindikata e aktorëve, por që u vulos zyrtarisht vetëm dije nga drejtori Xhevdet Fere. Sot në mjediset e sapo pastruar të skenës, aktorët kanë filluar provat që për më së 6 muaj i kishin lënë më njanë për të vetëm në arsye të protestonin për mos mbylljen e teatrit nga Ministria e Kulturës. Kështu i vetmi institucion kombëtar i artit të gjallë rrezikonte të kthehej në një muze të artit të arkivuar. Megjithatë, aktorët dhe sindikatet e tyre nuk kanë hequr dorë nga kërkesat e paraqitura. Për më tepër, që sot një peticion kundër ministrit Kulturës Rama i është dërguar presidentit dhe kryeministrit shqiptar. Sipas aktorëve, mbi 60% e kërkesave janë plotësuar dhe 40% të tyre do plotësohen gjatë kohës kur ata japin shfaqje. Kështu, të shtunën merr fund odiseja e konfliktit teatër Ministri Kulture, ku më të humburit kanë dhënë spektatorët që ushtë dashur të presin mbi 6 muaj për të shikuar muzeun e lënë përgjysmë të teatrit kombëtar. Alba Film Studio vazhdon të ketë probleme, jo vetëm për situatën në të cilën ndodhet, por edhe për ata që punojnë aty. Një shoqat kineastë shqiptare shqetësuar për fatin e kinematografisë dhe bazuar në ligje mendon se Alba Film Studio duhet të kthehet në shoqëri aksionere, me pjesëmarrjen e kapitalit shtetëror në masën 51% të aksioneve dhe 49% të tyre të shiten. Një raport ky që prodhuesja e filmave të mos humbas destinacionin. Kjo shoqati dërgon kërkesën Ministrisë së Kulturës dhe dikastereve përkatëse që Alba Film Studio të mbetet për disa vjet si një institucion buxhetor me një numër të domosdoshëm punonjësish. Nëse nuk zbatohet ligji për kinematografin, kjo shoqati drejtohet ministrit që Alba Film Studio të kthehet në një ndërmarrje aksionere ku një pjesë 49%-shit t'i jepet krijuesve dhe punonjësve. Pra, sipas kësaj shoqate, Alba Film Studio duhet të shpëtohet nga ky asgjësim. Shën Valentini vazhdon të festohet edhe pasi 14 shkurti ka kaluar. Një ekspozit pikture jeton cinit, piktorit 28 vjeçar nga Tirana, i është kushtuar tërësisht temës e dashurisë midis njerëzve, por kjo është prerur në piktura abstrakte. Piktura e cinit e vendosën mjediset e Odeonit të qëndrës ndërkomtarit kulturës, trajton temën e dashurisë në abstrakten e saj, me lakurisin e femrës dhe me portretet e lashtësisë të zbukuruara në të lajo. Ky lloj surrealizmi i bukurisë femërore dhe dashurisë së përjetshme ka pushtuar thuajse të gjitha pikturat e cinit që shikuesit do t'i gjejnë në Odeon deri në datën 24 shkurt. Sot në mbrëmje një nga salat e Hotel Rogner është edhe një koncert i muzikës kontemporane për të gjithë ambasadorët dhe elitën muzikore të pranishme në Tiranë. Ky koncert u organizua nga Bashkimi i Profesionistëve të Muzikës me rastin e takimit të kompozitorëve të Ballkanit që është mbledhur në Tiranë prej 2 ditësh. Koncerti që i dedikohet plotësisht krijimeve të kompozitorëve ballkanik është interpretuar nga orkestra instrumentale Asmus, ku bën pjesë instrumentistë njohur shqiptar. Pallati i Kulturës në kryeqytet i kthehet Kultura, një ekspozit pikture e studentëve të Akademisë së Bukura në Tiranë, që sot ka sjellë me vete edhe muzikën klasike. Kështu në institucionin e mbushur me shitje, ankande dhe biznese, është kthyer muzika dhe arti shkak për të cilin ky institucion ekziston. Sala Dea e Pallatit të Kulturës, që sot në mbrëmje ka pritur një grup studentësh që me violina dhe violoncelin i kanë kthyer jetën artistike këtij institucioni. Sipas drejtorit të Pallatit të Kulturës, Çindaja, aktivitetet e tilla artistike do të vazhdojnë edhe në ditët e javës që vijojnë.